Heute. Heute mal. Oh, Doktor. Sie. Sie. Mir. Co bude? Je to pma. Co bude máma barzovna? Nepůnet mě? Mě, ano. Musím čeho hali, kde? Kam probléme? Co se? Me čičin. Me čičin? Po. Ok. Marina. Po. Co? Čtvrtá ka čičin? No, k mdík. To, to dík? Po. Ale můž bo Rina se njura në elbir. Dier bët kuqe dverd. Njur. Po, të më thëm, e kuqe. Sa e kuqe? Kuqe mor doktor, e kuqe. Kuqe, duhet e kuqe të rbodimin? A, dhe jo, po, e morve. Mirë. Kshu me presionin si e? Doktora. Të mjët, e? Dakor. Sa lërë? Shumë. Po. Shumë. Mirë. Dakor, nesër më gjesë, esëm, mos harroj që esëm, esëm. Në një, i teke. Teke? I teke urin. Nga ki? Lutëm. Val. Një teke urin, esëll, do masilësh, këtu nesër. Nesër? Nesër. Këtë nesër prapo, tani. A këpëton, sa? Sa është ora? Ora tani është 11, ti kushe disa gove të pi. Pakon, doktor. E. Pakon. Të lutëm edhe të shofëm, do të themë se qëfar... Qëfar më ndalë, qëfar më të kemi. Por të lutëm, mos arro esëll. Esëll. Ma këpëte? Po. Ajde, pra, të rëj gjithë mirë. Pafshëm. Pafshëm. Opa! Oh! Un piva qumë është me marrë të vina. A i më tha iso. Për të pëtëm të të rritë. Si ka me jatë qumë nesë? Ska i gjatë, të në këtë në doktore. Pa doktore, pa! Ku këptohet me jatë qumë fërë. Aga! Aga, mërë! Në gjësë? Në gjësë të këta. Si e? Ti ishe i tjeshme, më zgëpër? Po. Po, a po, më kësillë urinën, më e? Urva. Plutëm shumë, plutëm shumë. Unë të thash esër. Unë të thash esër. Esër, më rrë të. E di që ka këtu? Ja. Tu ke një gotë që mështë. Tu! Mas, harrova. Plutëm nesër. Harrova të këtu, harrova. Harrova, njërës jemi dhe harrojnë. Harrova të këtu. Nesër mos harro esër, plutëm. Më bërtar se të parë. Të lutëm, nuk më më mbaron punë. Nuk më mbaron punë. Po qau ku tesma, qau ku tesma, që qau ku tesma. Hajnë tha jesu prea punë një futa të dobje pilaf. Ua, vërnë, qa bua që ua? E ku te prea fërë? E ku te të prea fërë? Dore, kura që vaj ku, pësi e me më gjeshtu me gjisha i pështu një nabjes të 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 Hyr! O, më të shmoni. Hajde, mor! Hajde, mor, hajde! Nuk ta merë me parën, kur thëmë hyr? Po, ju më të këtër, po më shba vesë, ku di unë, këtë trakas dhe verë. Oke, mja, mja. Këtër. Urinëm? Urinëm për, mor? Po, maj. Po të kërë, por nuk qojtë laboratorë që shivet edhe mjetë mas gjysore rezultatin.
Jo këto. Provo, beso, pastaj e kaloj ke laboratori dyt. I pari jam vet. Eso. Eso. Eso pra. Ti e di që. Provo, beso. Çak, po mund të kalloj provosh pra ti. Çeka. Eso, da? Es. Ha? Es. Dopje pilaf. Ui. Ke ngrën pilaf edhe dopje. Jo, po. Nesër esëll ose mos meja më. Të lutëm prafë po themi që nërë esëll? Mirë, doktor. Nesër, esëll, e? Esëll, shëndet. Esëll, esëll. Shëndet. Doktor. Mhm. Esëll, e? Esëll. Esëll. Ha. Ha. Ha, qao. Qao. Ah, doktor, a doktor, që anë bone që atë kam bose keri demër doktor, ku e kam lëmë për qiqin ti. Oj, do t'a mësa doktor, si jo e ma gjithi, qumëshim po, do pjo pilaf po, unë jam mesu, jam s'ku e kam bërë qiqin, no? Kam fute dhe t'gocës, pra, broj edhe makina qokin jetë, ta gjej, 3 vjetë, 5 vjetë, unë gjithi, s'ka, e pse e bon t'i këtë, do me më provoku mu, unë t'i dhe, hajtë mërë doktor, qërë me jenë. O, 35 vjetë e i punë. 35 vjetë, më i kam qava buke, më o, doktor, më doktor, më doktor. A, do t'a gjithë, doktorit. Qëka të doktorit, të doktorit. Hajde! Hajde! Oh, erdhe. Hajde! Mirë më njësë, më doktor. Mirë më njësë, sa energjik duke sot, no? Po, më doktor. Ha, qëfar kemi? Këtë qëfarë? Këtë qëfarë? Këtë doktorë. Ska problem, se. Heq për më detyre me e probu, pra. Esë më doktorë, që kemë më doktorë? Urdhva të e? Po, e eso. Pse... Kjo nuk është urina jote. Ha, e e kujta është. Se më nga poke kujta. Kjo i erë jote nuk është. Kjo i jote nuk është. Hajde. Hajde pra të shë nuk është e jote, pra mos e... Mos u talë mu. Ne e sërë ose me urin e eso, ose mos me jamë. Po, me jamë të ta. Hajde. E, na sërë rova. Goca jote. Po. Shtatë zonë. Shtatë zonë, e ke shtatë zonë, po të thëmë? Pajtë. Po të thëmë, edhe i herë, goca jote është shtatë zonë. Po si shtatë zonë, mërë doktori minutë, mërë burë, se është 20 vjeqë, mërë burë. Jo, edhe 14 vjeqë, po t'ishte, ajo është shtatë zonë. Si shtatë zonë, mërë doktor? Do t'a thëmë sa mujë është. Po hoj, e se ajo 20 vjeqë, mërë burë. Sa? 20 vjeqë është. E ke shtatë zonë, edhe është 2 muaj e gjysëm. Paktën, analiza, ajo urina, trekon që goca jote është shtatë zonë. Kam për ta mëjë, doktor! Kam për ta mëjë, fika, doktor, rrop, fika! E, na! Njo, e! Ha, mërë, doktor, ha! E, makina jote? Po! I ka rrjedh vaje. Boj i qik ato shërbimet vaje filtra, se ke problem. Hajde, qao!